Partit politike kanë dorëzuar 46 ankimime për parregullsi eventuale në zgjedhjet lokale në përfundimin e mbrëmshëm të afatit prej 20 tetor për dorëzim të ankimimeve në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve. Nga Partitë Shqiptare ka vetëm një ankimim nga Alianca për Shqiptarët. Sipas Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, ankimimet tjera u përkasin partive maqedonase. Nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, zëdhënësja Arjeta Xhemaili thotë se VMRO të PMNE ka numër më të madh të ankimimeve. Po, gjithsej të këtë Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve janë dërzuar 26, ankimime, ku 23 janë prej partisë VMRO të PMNE-s, kemi një prej partisë Alianca për Shqiptarët, edhe atë bëhet fjalë për vendvotimin 0387-1, është një vendvotim në komunën e Gostivarit. Kemi gjithashtu ankimim nga ana e partisë të VMRO dhe një ankimim nga e Majta. Nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve thonë se nesër do të mbahet seanca e hapur ku anëtarët e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve do të shqyrtojnë të gjitha ankimimet një nga një. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve paralajmëron se nesër do të mbahet edhe seancën e saj të hapur në mënyrë transparente, do të shqyrtoj të gjitha ankimimet e arritura nga partitë politike. Duhet të theksohet se të gjithë këto do të shqyrtohen një nga një dhe në bazë të kodit zgjedhor, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve duhet të përgjigjet në afat prej 48 orëve. Përveç 26 ankesave të partive politike, në Komisionin Shtetëror Zgjedhor janë parashtruar edhe 59 ankesa prej qytetarëve për mbrojtjen e të drejtës votuese. Ankesat për procedurë për votim kanë mundur të parashtrohen më së vonë deri mbrëmë në mesnat. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve obligohet që të zgjidhë ankesat e kandidatëve në procedurën për votim për mbledhjen dhe përcaktimin e rezultateve të votimit në afat prej 48 orësh nga pranimi i tyre. Kundër vendimeve të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve për ankimimet mund të shtrohet padi në gjykatën administrative në afat prej 24 orësh nga pranimi i vendimit. Gjykata administrative e Republikës së Maqedonisë, nga ana tjetër, pas ankesës, obligohet të sjellë vendim në afat prej 48 orësh pas pranimit të saj. Raundi i dytë i zgjedhjeve lokale do të mbahet më 29 tetor.